Dhe Shqipëria është me fat që jeni këtu, dhe unë jam me fat që jam bashkë me ju sot këtu, dhe së bashku do të ndryshojmë për këtë, mos keni asë një pikë dyshimi, edhe unë kam qenë pozitat tuaja, mos haroni. Nuk jam këtu, sepse kam qenë këtu për herë, edhe unë kam qenë student jashtë, kam parë me trishtim të madhë ndryshimin që rritej midis shoqërive ku jetonin, ku jetoja, ku studioja dhe shoqërisë shqiptare, dhe kam qenë 1000% i bindur, i motivuar, që me hapat e dur, edhe Shqipëria mund të ecte në drejtimin e dur dhe nuk i mungon të asgjë. Përkundër, ne njohim shoqëritë ku kemi studiuar dhe ku kemi punuar. Asgjë nuk na mungon. Asgjë nuk ju diferencon ju me rinin bashkohore europiane. Në shumë raste mbi performoni, sepse jeni akoma më të motivuar se sa ata, që kanë një kohë gjatë që shijojnë frytet e mirëqenies dhe demokracisë së lirisë. Kur e ke këtë motivim dhe kur bën punën ashtu siç duhet, gjërat ecin përpara. Nuk ka qenë gjithmonë kështu dhe nuk ka pse të jetë kështu. Ka qenë një kohë ku vendi ishte përpara, ku kishte vetbesim, shoqëria, ekonomia, ku ndërtoi infrastruktura, ku hiqeshin vizat, ku futeshte vendi NATO. Dhe kjo e gjitha reflektoi në klimën e përgjithshme, psikologjike, ekonomike, shoqërore. Por natyrisht i takon qeverisë të japë impulse pozitive, siç i takon prindit të udhëheqë fëmijën dhe familjen drejt mirëqenies apo drejt harmonisë, po kështu i takon qeverisë t'ia përshembull. Dhe me qeveri që ka marrë për 7 vite vendimet gabuar dhe në kurrisë të shqiptarëve, dhe që ka dështuar në çdo fush, me çdo premtim që ka mbar, që ka dhënë, s'ka mbajtur asnjë premtim, ka ardhur koha tani që çdo kush që e do këtë vend të bëhet pjesë e ndryshimit. Ndryshimi s'mund vi për shkak të një njeriu të vetëm. Ndryshimi ka dhe duhet të ketë fytyrën e gjithë atyre që janë të jo thjesht të tengo për me situatën aktuale, por të vendosur për ta ndryshuar atë.